ish kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk peshe të arsyeshme që të pranoj ofertën e homologut të ti Enver Hoxhaj për të balafaquar në një debat direkt. Është vërtet, sepse është evidente që në Kosovë ka një garë të ashpër midis dy partive të vjetra. Kjo garë është për vendin e dytë. Për njësit e qërtjeve politike, kjo qasje liderve është e gabuar, të cilet për evitojnë balafaqimet publike. Në shtetet me demokraci të zhvilluar, debatet të tila janë të zakonshme, por në Kosovë kjo kulturë demokratike diskutimit mungon. Politologu Ramush Tahiri shprehet skeptik se një debat mes kandidatëve për kryeministër do të ndodhë në prag të zgjedhjeve parlamentare. Unë kam dëshirë që të ndodhë, por nuk pres që do të pranojnë liderët, por do të ishte, si shembulli mirë, do të ishte në mes Albinit edhe Enver Hoxhës. Edhe programi për pikat e caktura edhe debati, sepse edhe qytetarët do të mësonin nga programet, por edhe do të ishte një kulturë demokratike. Nuk pres ndoshta që e bojnë, por do të ishte mirë që ta bojnë. E për profesorin e të drejtës ndërkombëtare Afrim Hoti, është e domosdoshme që politikanët ta shfaqin programin e tyre politik. Trendi në të ardhmen pas një diskutim se duhet të shkoj ka edukimi i votusit dhe ka bindja e ti, për kësaj radhe ka bindja me argumente, dhe këto argumente duhet pa tjetër që t'jenë bazuar në program politik të hartuar a priori, dhe ku liderët e partive politike ose të paktën ata të cilët synojnë që të udhëheqin me qeverinë e ardhshme, duhet të jenë gjendje të komunikojnë me secili lider, me secili qytetar, në mënyrë që ta bindin ata se çfarë i pret në të ardhmen nëse vota e qytetarit do të jetë për ta. Zgjedhjet e parakoshme parlamentare në Kosovë do të mbahen me datën 14 shkurt.